Më 16 maj në Tiranë u mbajt samiti i Komunitetit Politik Evropian. Përveç 27 vendeve anëtare të BE-s, në samit morën pjesë edhe vende të Ballkanit Perëndimor, përfshirë Shqipërinë si vend mikpritës, Kosovën, Serbinë, Malin e Zi, Maqedoninë e Veriut dhe Bosnjë-Hercegovinën, si dhe lider nga Mbretëria e Bashkuar, Ukraina, Turqia dhe shtetet të tjera evropiane. Të ftuar ishin dhe sekretarët e përgjithshëm të NATO-s, Këshillit të Evropës dhe OSBE-s. Ishte presidentja Vjosa Osmani, e cila përfaqësoi denjësisht Kosovën në këtë samit. Presidentja Osmani dhe njëherë, në prani të liderëve evropian, kërkoi që të largohen masat e vendosura ndaj Kosovës nga Bashkimi Evropian. Unë përfaqësoj shtetin i cili është i vetmi në këtë tavolinë që ka masa nga Bashkimi Evropian dhe asnjëri nuk mund të na tregojë arsyen sepse kjo është ende kështu, ka thënë presidentja Osmani. Ndër të tjerash, presidentja përmendi vizitën e Vučić në Moskë. Ajo u shpreh se ndonë se Kosova është e linjëzuar me politikën e jashtme dhe atë të sigurisë në Bashkimin Evropian, sërish po përkrahen vende të cilat shkojnë në Moskë. Osmani konsideroi këtë si një mesazh të keq për rajonin. Kujtojmë që Kosova ka aplikuar për anëtarësim në BE para 2 vjetëve, por për fat të keq ende nuk është shqyrtuar aplikimi nga BE-ja për shkak të disa komplikimeve të panevojshme politike që krijohen nga disa shtete anëtare. E pas kësaj deklarate, çfarë duhet të bëhet më tepër që kjo qasje e BE-s ndaj Kosovës të ndryshojë? Ish deputeti Agon Batusha vlerësoi deklaratën e presidentes Osmani, duke kritikuar qasjen e BE-s ndaj Kosovës. Gjithashtu shtoi që qasja e BE-s është ndërruar në hipokrizi, pasi nuk po bazohet në kritere apo merita. Presidentja ka të drejtë në kritikën e saj për qasjen e BE-s ndaj Kosovës. Qasja e BE-s është duke u shndërruar në hipokrizi, sepse nuk bazohet në kritere apo merita, por në qasje individuale të shteteve anëtare, dhe në këtë forum po minohet progresi në Ballkanin Perëndimor, është shprehur ai. Më tej ish deputeti thotë se Kosova duhet të vazhdojë të zbatojë reformat e parapara në agjendën e reformave europiane, duke mos lënë anash as takime diplomatike dhe vizita ndërshtetërore me shtetet anëtare të BE-s. Kosova duhet të vazhdojë të zbatojë reformat e parapara me agjendën e reformave evropiane, dokumenti miratuar në Kuvend, dhe gjithmonë të shohim reformat në dritën e përmirësimit të jetës së qytetarëve tanë dhe jo vetëm si kërkesa të BE-s. Mendoj që duhet të intensifikojmë takimet diplomatike dhe vizita ndërshtetërore me shtetet anëtare të BE-s dhe natyrisht të kërkohet qasja e drejtë, e barabartë dhe bazuar në merita jo vetëm ndaj Kosovës, por ndaj gjithë shteteve aspirante dhe kandidate, ka folur ish deputeti Batusha. Ndërsa profesor Sulejman Mehazi, në një bashkëbisedim, thotë që deklarata e presidentes Osmani është e guximshme dhe mjaft e qartë për të gjithë. Sipas tij, të gjithë ata që vizitojnë Moskën mund të jenë të rrezikshëm për rajonin. Deklarata e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani në Tiranë para se të mbahet samiti i Komunitetit Politik Evropian është e guximshme dhe e drejtë, që pa të hezituar fare u aplas në fytyrë padrejtësitë e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, po të zbuloj mesazhin politik të presidentes së Kosovës Vjosa Osmani. Ky mohim dhe mospërkrahje e BE-s ndaj Kosovës është një mesazh i keq jo vetëm për Kosovën, por dhe për rajonin. Është deklaratë e mençur dhe paralajmëruese për të tërë rajonin e rrezikuar nga ata që shkojnë në Moskë që kuptimet proruse se shumica e shteteve evropiane duhet që të largohen nga BE-ja për të bërë pjesë përbërëse e Republikës së Rusisë së Putinit, ka shpjeguar profesori. Në fund ai shton që BE-ja po tregohet e padrejtë me Kosovën, pasi nuk po i largon masa ndëshkuese, por përmban në anën e Serbisë. Mesazhi kritikues i presidentes së Kosovës Vjosa Osmani ndaj BE-s është se Kosova i takon politikës së SBA-s, jo të BE-s, nëse vazhdon të mbajë anë, ka përfunduar profesori.